Ashtu si që jeni informuar në vazhdimësi, deri me sot, në Kosovë, përmes laboratorit të mikrobiologjisë molekulare në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik, janë testuar gjithsej 271 mostra, të dyshimta në COVID-19 dhe gjithsej 17 prej tyre kanë rezultuar pozitive. Bile dy nga të hospitalizuarit më parë janë liruar në shtëpi, në gjendje stabile shëndetësore dhe do të qëndrojnë në vetë karantinë.